Përmbledhja e ngjarjeve kryesore të ditës në Radio 7. Kryeministri i Maqedonisë së Veriut, Histre Miskovski, konfirmoi se nuk do të ketë ndryshime në radhët e koalicionit qeverisës. Ai deklaroi se i ka emrat e kandidatëve për ministra nga koalicioni Vlend dhe Znam, dhe se janë të pranueshme për të, por nuk dëshiron t'i bëj publike përpara se t'i bëjnë ato vetë partit. Po i kam emrat e ministrave të Vlenit dhe Znamit, do t'u lë atyre t'i njoftojnë, për mua janë rregull ato emra që i kanë propozuar, tha kryeministri i Maqedonisë së Veriut. Kryetari i Bashkimit Demokratik për Integrim Ali Ahmeti nga Dibra konfirmoi se opozitarja shqiptare mbetet të përkushtuar që në Maqedoninë e Veriut të zbatohen marrëveshja e Ohrit dhe marrëveshja e Prespës, si dhe të ruhen marrëdhënie të mira me shtetet fqinje. Asgjë s'mund të realizohen nga projektet anti-shqiptare në këtë vend. Vdiqën kohrat ku shqiptarët shkileshën e u merresht të shpirti me helmet. Ne duam ky shtet të ketë demokraci, në këtë shtet të funksionojnë marrëveshjet si e Ohrit, e Prespës, marrëveshja për fqinësit mirë. Gjatë kuvendit zgjedhor në degën e BDI-s në Dibër, Ahmeti kujtoi se Vleni tregoi se është i pafuqishëm për të realizuar të drejtat e shqiptarëve. Koalicioni Vlen listoi në premtimet e përmbushura në 2 vjeçarin e qeverisjes kufizimin e lorave të fatit. Sipas partisë në pushtet, me ndryshimet e reja pritet ulje e numrit të objekteve të lorave të fatit deri në 75% në nivel vendi, ndërsa në disa komuna siç Ajri kjo shifër mund të arrijë deri në 90%. Krahas asaj, ligji parashikon kushte më të rehta për licencim, ndalim të reklamimit që promovon bixhozin si stil jetese apo sukses, si dhe kufizimin e përdorimin e figurave publike në fushata promovuese. Po ashtu forcohet mbikëqyrja shtetërore dhe rritjen detyrimet financiare për kompanitë e këtij sektori. Po ashtu, historike është mbyllja 358 platformave ilegale online deri më tani. Betejë jonë nuk ndalet këtu. Vlen ka filluar të merret edhe me kompanitë e kredive të shpejta, të cilat shpesh krijojnë përshtypjen se funksionojnë në të njëjtin zinxhir me kazinot. Njëra e zhyt qytetarin në varësi, tjetra në borxh. Të dyja bashk e varfërojnë familjen dhe e dobësojnë shoqërinë. Ishte Muhamet Murtezi nga koalicioni Vlen. Garantimi i çmimeve më të ulta të produkteve ushqimore bazë në Maqedoninë e Veriut pritet të jetë në thelb të takimit ndërmjet ministrit të ekonomisë me furnizuesit dhe prodhuesit, duke u përgjigjur pyetjes së gazetarëve. Besar Dyrmishi premtoi sot të kryhet një kontroll i detajuar i 600 deri në 700 produkteve ushqimore bazë nga çmimi i blerjes tek prodhuesit deri tek çmimi i shitjes së tregtarit për të identifikuar ku ka rritje më të madhe dhe pse ndodhin këto ndryshime. Në bazë të analizës së detajuar, siç sqaroi ai, institucionet kompetente do të dinë se ku dhe si duhet të reagojnë në rastet ku ka marzh më të lartë. Rajoni. Hyn në fuqi paga minimale prej 500 euro në Kosovë. Kryeministri në detyrë Albin Kurti njoftoi se përfitojnë rreth 150.000 punëtorë të sektorit privat. Përmes rrjeteve sociale, shefi i qeverisë në Kosovë kujtoi se gjatë qeverisjes së tij paga u rrit nga 130 në 425 euro. Certifikimi i rezultateve të zgjedhjeve të 7 qershorit vijon të mbajë zyrtarisht të bllokuar negociatat për krijimin e qeverisë së re. Kryeministri në detyrë Albin Kurti pas prezantimit të raportit përgjithshëm vjetor mbi inspektimet 2025, organizuar nga zyra e inspektorit të përgjithshëm, konfirmoi se gjithçka do të nisë pas zyrtarizimit të rezultatit. Pari duhet të presim certifikimin e rezultateve, certifikimi i rezultateve duhet të pres për trajtimin e ankesave dhe më pastaj ka humbur kohë, do të kemi komunikimet dhe diskutimet e nevojshme. Ministri në detyrë industrisë, ndërmarrësisë dhe tregtisë dhe inovacionit Mimoza Kusare Lila shpreu shqetësimin se deklarimet individuale të deritanishme vetëm sa e kanë vështirësuar procesin e bisedimeve paszgjedhore. Sipas saj, deri më sot nuk ka pasur qëndrime zyrtare të partive politike me përjashtim të aleancës, ndërsa theksoi se pas certifikimit të rezultateve duhet të nisin bisedimet institucionale. Ne besoj që në momentin e certifikimit të rezultateve duhet filloj komunikimi zyrtar me qëndrime zyrtare. Në rastin tonë është drejtuesi i partisë më të madhe koalicionit, kryeministri Albin Kurti, në pozicione tjera janë kryetarët e partive, cilët do duhet të prezantonin qëndrimin zyrtar të partisë, por edhe të grupit të deputetëve që ata kanë. Për shkak se është situata pak më e komplikuar se sa në zgjedhjet e kaluara, kur sot nga një grupim parlamentar ose nga një subjekt politik ka 2-3 qëndrime.
Kjo pose po e vështirëson shumë edhe do ta vështirësoj konstituimin e institucioneve apo një dakordim në mes të subjektit fitues të zgjedhjeve dhe partive tjera. Duke komentuar kushtet e vendosura nga Alianca, Kusari Lila tha se projekte zhvillimore diskutohen përmes programit qeverisës dhe jo si parakushte politike. Sa i përket në veçanti këtij projekti, i cili është politizuar tepër shumë, as kujna nuk besoj që i bën vend, e as bashkëpunimit apo raporteve tona me Shtetet e Bashkuara të Amerikës nëse projektet strategjike apo resort të siç është energjia shfrytëzohen për betejë të brendshme politike. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Më shumë koordinim institucional, time financiare si dhe një politikë penale më efektive është thirrja e kreut të SPAK mbi luftën kundër krimit zgjedhor. Gjatë raportimit në Komisionin e Posaçëm Parlamentar për Reformën Zgjedhore ku u diskutua për efikasitetin e masave penale në procesin zgjedhor, Klodian Brau këshilloi hartimin e një strategjie kombëtare për parandalimin, identifikimin dhe hetimin e krimit zgjedhor. Nga përvoja e vitit 2025, SPAK-u vlerëson se reforma zgjedhore duhet të prodhojë tre rezultate konkrete. Së pari duhet të vlerësohet hartimi një strategjie kombëtare për parandalimin, identifikimin dhe hetimin e krimit zgjedhor. Përvoja tregon se krimi zgjedhor nuk është çështje e një institucioni të vetëm dhe nuk trajtohet vetëm nëpërmjet reagimit penal pas kallëzimit. Ai kërkon një qasje të integruar ku parandalimi, monitorimi administrativ, raportimi qytetar, verifikimi policor, hetimi penal dhe kontrolli financiar të funksionojnë si pjesë e të njëjtit mekanizëm institucional. Ndër të tjera, Brau vlerësoi task forcën me SPAK, KQZ-s dhe prokurisë së përgjithshme dhe në këtë kushte kërkoi përfshirjen edhe të policisë së shtetit dhe agjencisë së inteligjencës financiare, me institucionet e tjera që kanë rol në verifikimin e indicjeve dhe gjurmimin e burimeve financiare. Protokolli bashkëpunimit ndërinstitucional duhet të kalojë nga instrumenti përkohshëm për një cikël zgjedhor, një mekanizëm të qëndrueshëm dhe të përhershëm të normuar me ligj. Ky mekanizëm duhet të përfshijë jo vetëm SPAK-un, Prokurinë e Përgjithshme dhe KQZ-n, por edhe Policinë e Shtetit, Agjencinë e Inteligjencës Financiare, si dhe institucionet e tjera ligjzbatuese që kanë rol në verifikimin e indicjeve, në gjurmimin e burimeve financiare dhe në dokumentimin e rastit. Një tjetër pikë ku SPAK kërkon ndërhyrje është politika penale për krime zgjedhore duke kërkuar ashpërsim të dënimeve. Duhet të vlerësohet rishikimi i politikës penale për format më të rënda të krimit zgjedhor. Kjo nuk duhet kuptuar si një rritje mekanike e dënimeve për çdo rast, por si nevojë për të vlerësuar nëse marzhet aktuale të dënimit janë të përshtatshme kur veprat penale kryhen në bashkëpunim apo kur kryhet më shumë se një herë. Vijojnë tubimet në Shqipëri. Protestuesit zgjodhen të shprehin revoltën e tyre edhe nëpërmjet mesazheve të dhëna me anë të pankartave. Kur populli flet, akuzohet, kur del skandali arsyetohet, Rama jep dorë që në gjithë Shqipëria është kundër teje. SPAK arrestoi Ballokun, ishin disa prej pankartave të protestuesve. Gjatë paradites, ata goditen me vezë në makinat e deputetëve para kryeministrisë. Kjo shkaktoi tension ndërsa disa prej tyre u shoqëruan në polici dhe më pas u liruan. Komisionerja për zgjerimin e Bashkimit Evropian Marta Kos përgëzoi edhe një herë rrugtimin e Shqipërisë dhe Malit të Zi drejt integrimit. Përmes rrjeteve sociale ajo shkruan se gjatë kësaj periudhe Shqipëria arriti të përmbush standardet e ndërmjetme për grup kapitullin themelor, duke marrë një vlerësim pozitiv për raportin i Bar. Ajo vlerëson se Shqipëria do të fillojë mbylljen e kapitujve, ndër të tjera shkruan se 10 kapituj u hapun me Ukrainën dhe Moldavin dhe 4 u mbyllën me Malin e Zi. Për herë të parë në 17 vjet filluan punën për një traktat pranimi për një shtet të ri antar dhe paraqitën paketën financiare në funksion të pranimit të Malit të Zi, deklaroi Komisionera Evropiane për zgjerimin Marta Kos. Valdrin Pietri prezantohet si drejtori i ri i Agjencisë së Trajtimit të Pronave në Shqipëri nga Ministri i Drejtësisë Toni Gogu. Në takimin me stafin e institucionit, Gogu vlerësoi rolin e agjencisë si më të rëndësishme në administratën publike dhe u kërkoi punojësve të rrisin ritmin e trajtimit të dosjeve dhe të vendosin objektiva të matshme për shqyrtimin e tyre, duke theksuar se pas çdo kërkese qëndron një familje që pret një përgjigje nga shteti. Ministri kërkoi më shumë transparencë në mënyrë që çdo qytetar të mund të informohet për ecurinë e dosjes së tij, ndërsa vuri theksin dhe tek integriteti profesional dhe respekti i njëjtë ndaj të gjithë qytetarëve. Bota. Irlanda merr zyrtarisht nga Qipëria presidencën 6 mujore të Këshillit të Bashkimit Evropian. Një nga temat kryesore të kësaj presidence do të jetë buxheti për periudhën 7 vjeçare.
Në programin e saj ajo ka theksuar konkurrencë ekonomike, sigurinë, zgjerimin dhe mbështetjen e vazhdueshme për Ukrainën si prioritetet e saj kryesore. Në samitin e tyre javën e kaluar, udhëheqësit e shteteve anëtare të Bashkimit Evropian i ngarkuan Irlandës detyrën e përgatitjes si një kuadri të ri për negociatat dhe një propozim për burime të reja të veta të financimit për buxhetin evropian deri në muajin tetor. Mbi 1 milion emigrant pa dokumente kanë aplikuar për të marrë status të lishëm në Spanjë. Përfituesit kanë aplikuar në kuadër të programit të legalizimit masiv të nisur nga qeveria e kryeministrit Pedro Sánchez. Afati për dorëzimin e aplikimeve përfundoi të martën. Gjatë paraqitjes së programit në muajin prill, ishte parashikuar që të kishte rreth 500.000 përfitues, kryesisht emigrant nga Amerika Latine. Las más de 1 millón de solicitudes presentadas, querida ministra, demuestran hasta qué punto era necesario este reconocimiento de derechos y de responsabilidades. Mbi 1 milion aplikime tregojnë se kjo njohje të drejtave dhe përgjegjësive ishte domosdoshme, tha Pedro Sánchez gjatë një aktiviteti në Madrid. Për të përfituar, aplikantët duhet të provojnë se nuk kanë precedent penal dhe se kanë jetuar në Spanjë për të paktën 5 muaj rresht para datës 1 janar të këtij viti. Autoritetet spanjolle kanë 3 muaj kohë për të shqyrtuar dosjet dhe për të vendosur nëse do të japin leje pune dhe qëndrimi e cila do të jetë e vlefshme brenda territorit të Spanjës. Franca do të drejtohet kutive të votimit për të zgjedhur presidentin e saj të ardhshëm nga data 18 prill deri në datën 2 maj. Një burim i ekzekutivit konfirmoi raportimit e mediave vendase për zyrtarizim të vendimit në mbledhjen e Këshillit të Ministrave. Partia anti-emigracion Tubimi Kombëtar e Marine Le Pen e sheh garen e vitit të ardhshëm si mundësinë e saj më të mirë deri më tani për të marrë pushtetin. Sondazhet kanë treguar vazhdimisht se djatha ekstreme mund të dalë para në raundin e parë të zgjedhjeve presidenciale të vitit 2027, por ende nuk është e qartë se kush do të jetë kandidati i saj. Marine Le Pen shpreson të kandidojë për presidente për herë të 4 vitin e ardhshëm, pasi u rendit e treta në vitin 2012 dhe më pas arriti 2 herë në balotazh përballë presidentit Emmanuel Macron. Miliona amerikanë po përballen me temperatura përvoluese. Një val të nxehtë ka përfshirë pjesën qendrore dhe lindore të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Sipas shërbimit kombëtar të motit, temperaturat në shumë zona pritet të kalojnë 38 gradë Celsius, ndërsa lagështia e lartë do të bëjë nxehtësinë të ndihet deri në 46 gradë Celsius. Meteorologët paralajmërojnë se temperaturat rekord pritet të zgjasin deri pas festimeve të 4 korrikut, kur SBA shënon 250 vjetorin e pavarësisë. Mbi 60 milion banor ndodhen aktualisht në paralajmërime për temperatura ekstreme. Autoritetet shëndetësore u kanë bërë thirrje qytetarëve të shmangin ekspozimin në diell, të konsumojnë sa më shumë lëngje dhe të njohin shenjat e goditjes nga të nxehtit, e cila mund të jetë kërcënuese për jetën. Organizata e Kombeve të Bashkuara paralajmëron se rrugët, rrudhat, portet, aeroportet dhe transporti ujor në Europë, Amerikën e Veriut dhe Azinë Qendrore duhet të përshtaten me ndikimet e ndryshimeve klimatike. Sipas një raporti të ri të Komisionit të Ekonomisë së Kombeve për Europën, mungesa e veprimit mund të kushtoj shumë më tepër se sa investimet për modernizimin e infrastrukturës. Raporti parashikon se gjatë periudhës 2050-2080, rrjetet e transportit do të përballen gjithnjë më shpesh me përmbytje, temperatura ekstreme, ulje të dëborës dhe akullit, shkrirje të ngritësës së përhershme dhe rritje të nivelit të detit. Gjithashtu rreshjet më intensive dhe rritja e nivelit të detit do të shtojnë rrezikun e përmbytjeve veçanërisht në pellgjet e lumeve të mëdhenj në Europë, si në Danube, Rin dhe Volg. Ndoqët edicionin informativ të lajmeve në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.